Dit pas lajmit të Beft që alarmoi mbar opinionin publik për shpërthimin e sëmundjes së etheve të Nilit. Me 17 raste dhe 3 viktima vetëm në muajin korrik, Ministria e Shëndetësisë përpiqet të qetësojë popullatën. Përmes një video mesazhi nga shefja për sëmundjet infektive në IShP Silva Bino, deklarohet se në pjesën më të madhe të rasteve sëmundja kalohet pa shenja. Vetëm 1% e personave që pickohen nga mushkonja që transmeton këtë sëmundje bëjnë forma të rënda. Ministria u bën thirrje pushteteve lokale për dezinsektim dhe menaxhim më të mirë të mbeteve urbane, të cilat në këtë periudhë të nxehtër heqin edhe më shumë ushkonjat. Infeksioni nga virusi i etheve të Nilit perëndimor zakonisht është pa shenja, pra nuk paraqet shenja tek personat e shëndetshëm dhe të rinj, dhe vetëm 20% e tyre mund të paraqesin disa shenja, të cilat janë të ngjashme me shenjat e gripit, ose mund të shfaqin pikat kuqe në lëkur. Vetëm 1% e këtyre personave, dhe zakonisht personat që kanë sëmundje bashkëshoqëruese, apo që janë mbi 60 vjeç, apo që përdorin me shumicë alkol, janë persona që mund të bëjnë prekje të sistemit nervor qendror, si encefalite dhe meningite. Është një sëmundje e cila mund të parandalohet në përmjet parandalimit të pickimit të mushkonjave dhe natyrisht procesi i dezinsektimit është një proces që ullë shpeshtësin e kësaj sëmundje.